Blasnia ka mundur tiranën dhe ende man shpresa për qëndrimi në Superligën, ndonë se ka edhe një javë kampionat deri në fund. Kuqe blut, kanë fituar let ndaj barde bluve në shifrat 82-68, me që në periodën e parë u pajqar dhe shira më e madhe e shkodranëve për ta fituar këtë takim. Ata e kanë byllur këtë 10 minutës me rezultatin 28-10. me E përsia, erdi duke u thëlluar edhe në periodën e dytë e cila mbyllet në rezultatin 27 me 24. Tirana u pa e pa qartë se u pajtua me humbjen që nga fillimi e diri në fund dhe në të dy periodet e tjera, vetëm sa ka i qëndruar në fush për balë dëshirës më të madhe të basketbolistëve të vlasnis për të fituar në deshjen. Periodat tretë, u mbyll me rezultatin 68-23, ndërsa e gjithë ndeshje është mbyllur me rezultatin final 82 me 68, duke marrë kështu një fitore të rëndësishme, ku endi nuk dijet sa do t'i vlej për arritje në objektivave të saj. Pas kësaj fitoreje, vlaznia është barazuar me pik me kamzën, por kjo e fundit ka për të luaj të rëndeshje në radhës të mërkurën dajtë e utës, nga që kjo e fundit ka i qënë e angazhuar në takimet e Ligës Balkanike. Pas ndeshjes me tiranën, presidenti Alban Gjaferi e ka vlerësuar si të rëndësishme këtë fitore të vleznis, por nga nga tjetër ka kërkuar në deshë dheri në fund të kampionatit. Ishte një fitore rëndësishme ndaj Tiranës, uroj që të bët një loje pastor e naturisht që të fitoj të tha ndër të tjera Gjaferi. Ndërko, trajnerin e ven plantak është shprehur. Ndeshë ndaj Tiranës ka qënë shansi ju një fundit, u munduam të bëni maksimumin ndaj kësaj skuadre, kemi luaj të në të rësi në këtë sfid, duke përja shtuar minutat e fundit. Përse për këtë mbjetesës, e kam thënë që do të luajmë dirë në fund shanset tona dhe do t'japim maksimumin edhe në ndeshin e fundit të kampionatit. Por, tani nuk varet vetëm nga ne. Duhet përitu rezultatet e takimeve të fundit të kamzës që luan dajte utës dhe goga basket. Diri sa të kemi shanset do të luftojmë dirë në fund dhe tekniku plantak.